Mirida, përshëndetemi së bashku të nderuar teleshikues, në fakt të fokusuar tek aksioni i Reneas në Divjak, aty ku pati një tentativë për të kapur rivalët e Aldo Bares, bëhet fjalë për dy eksponentë të rrezikshëm, sikurse e kemi thënë edhe më herët, për të sjellë detajet, por gjithashtu edhe kronologjinë e ngjarjeve ndër vite mes bandave, nëse do të shprehshim. Kështu me mua në studio është gazetari i njohur Artan Hoxha. Përshëndetje, mirëserdhe. Përshëndetje. Si e ndoqe këtë informacion ku patëm një 78 vjeçar të plagosur? Atëherë, operacioni i forcave speciale ka nisur në orët e para të mëngjesit, pak a shumë është ndjekur i njëjta taktik si në Shkodër, në Nikël, në Vlorë, po sot në mëngjes në zonën e Babicës. Ideja ka qenë që të futej në rrethim një zonë në të cilën kishte informacion që ndodheshin dy persona shumë të kërkuar, me rrezikshmëri shumë të lartë. Informacioni ka qenë që i konfirmuar gjatë ditës djeshme për vendodhjen e këtyre personave. Më di me sa kam unë informacion që në orët e pasdites djeshme, është dhënë informacioni sakt, por policia lokale nuk ka mundur të ndërhyjë dot dhe nuk e ka marrë përsipër operacionin dhe ka kërkuar që të vinin forca speciale nga Tirana. Kështu që është dashur që të vinë forca speciale nga Tirana. Është bërë në bashkëpunim, ndryshe nga ndërhyrja në Shkodër, në Vlorë. Shiko, informacioni është dhënë pra policisë lokale. Pastaj është kërkuar ndërhyrja, është kërkuar ardhja forcave speciale. Dhe operacioni është vënuar nga momenti që është dhënë informacioni deri momentin kur është bërë ndërhyrja. Paktën sa un kam informacion, ka një distancë prej 9 ose 10 orësh. Çfarë ka ndodhur gjatë kësaj kohe? Me ardhe forcave speciale, sigurisht është bërë një plan masash, sepse të keni parasysh që ato nuk ndërhyjnë pa patur një informacion sakt mbi zonën, mbi vendodhjen e banesave, mbi pjesëtarët e familjes që ku qëndronin, që përdori si bazë nga persona në kërkim. Gjithsesi, në orët e para të mëngjesit, pas bardhur ende dita, është bërë rrethimi i zonës në fshatin Remas të Divjakës. Fillimisht ka patur një rrethim më të gjerë derisa është lokalizuar banesa ku do të bëhej dhe ndërpra është mbyllur. Ka patur informacion se në këtë banesë kanë qenë dy persona të kërkuar. Informacioni ka qenë shumë i saktë që në këtë banesë ndodheshin dy persona të kërkuar, bëhet fjalë për Laert Haxhiun dhe Orges Bilbilin. Janë persona me rrezikshmëri shumë të lartë shoqërore, janë autorët e asaj që njihet si masakra e Lushnjës e 11 tetorit të vitit 2017. Janë persona të dënuar disa herë për vrasje, për plagosje, për trafik droge në sasi të mëdha të drogave të forta. Orges Bilbili është dhe bashkëpunëtor, nëse kujtoni të gjithë rastin e Divjakës 2014, kur avioni italian me Giorgio Reformaton është rrëzuar në zonën e Divjakës. Pra ky është pjesëtar edhe atij trafiku të lëndëve narkotike. U përmend atëherë, unë nuk mbaj mend një gjë tillë. Jo, se nuk dolën shumë detaje nga sepse nuk ishte shumë njohur në atë kohë, po ky është to gjëra sigurisht janë përmendur, të paktën unë flas mbas si ka ndodhur ajo që ne etiketojmë si masakra e Lushnjës, sepse ndodhi në qendër qytetit Lushnjës. Po. Ku humbën jetën Zamir Latifi dhe personi tjetër Jurgen Hoxha. Pra me i herë masë saj, kam dalë disa herë atëre në media, kam bërë apel situatën në Lushnjë, që farë përndodhë aty për problematikën që ka Lushnjë, dhe sidomos për fakti që një grup shumë i rrezikshëm, kriminal, është duke bërë përpjekje për të marrë në kontroll të gjithë zonën. E kuptoj. Ndërkohë kemi edhe pamje të Artan, cilat vinë në vëmendje nga regjia, janë pamje jo vetëm të operacionit sot, por edhe të ngjarjeve të cilat ju po i përmendni dhe që datojnë ndër vite. Ndërkohë kjo zonë ku ka ndërhyrë ky fshati i Divjakës është në një zonë e nxehtë, njëhet si Nikla apo si zona e tjera? Kjo është një zonë që është përdorur si bazë nga këta persona për shkak të njofjeve që ata kanë. Pra, aty ka lidhje familje, miqësie, po e quaj, dhe ata prandaj e kanë përdorur. Duke i qenë se vazhdimisht është kërkuar që është tentuar që të arrestohen. Në informacionin që kam unë, kjo është tentativa e 14 policistë që dështojnë për t'i kapur këta persona nga 11 tetori i 2017-s deri sot. Pra,
për një vit gati, policia ka dështuar 14 herë të kapta person. Po dhe sot nuk kemi rezultate. Ka patur informacion, deri tani në informacionin që kam unë, nuk janë kapur persona në fjalë. Është e vështirë se pak ne pa me Google Map edhe u duket që është një zonë fushore, jo një fshat shumë i populluar, ka që vështirë është të kontrollohet dhe të vinë pranë. Atëherë, është e vështirë se duhet keni parasysh këtë lloj operacionesh, kryen nga reparti special Rënea. Por kini parasysh që reparti special Rënea nuk ka 1000 veta. Pra nuk është një divizion. Sa marrin pjesë, na e shoh këtë kurrë. Gjithë e dimë. Gjithë trupa që mund të ketë qenë aty, po kanë qenë sot 40 veta, kanë qenë maksimumi i mundshëm. Kuptoj. Sepse Rënea sot njëkohësisht ka bërë dhe një aksion tjetër në zonën e Babicës në Vlorë, plus që ka grupin e gatshëm që qëndron gjithmonë në repart sepse mund të ketë një emergjencë tjetër. Pra gjithë Rënea me gjithë reparti shkon diku te 110 veta. Te kjo 110 që ja futen edhe guzhinjerat edhe shoferët edhe po i fusë gjithë repart. Pra trup operacionale është diku te 80 veta. Dhe kjo trup është ajo që do marrë përsipër gjithë lloj operacioni. Por që të kthehemi te ngjarja e sotme. Pra informacioni është dhënë gjatë pasdites së djeshme. Po. Që këta dy persona me rrezikshmëri shumë të lartë shoqërore për shkak të vrasjeve që kanë bërë, për shkak se kanë arritur të korruptojnë sistemin e drejtësisë në këtë vend. Kanë gjithmonë, edhe kur janë dënuar me dënime të rënda, kanë dalë brenda 2 ose 3 vitesh nga burgu, duke korruptuar sistemin gjyqësor dhe prandaj janë të lirë. Tjetër, është një grup shumë rrezikshëm që ka patur vazhdimisht lidhje dhe bashkëpunim me drejtues të korruptuar të policisë lokale. Ata kanë vazhdimisht informacion për lëvizjet e policisë, në mënyrë permanente. Bashkëpunojnë. Në mënyrë sigurisht bashkëpunojnë. Jo thjesht bashkëpunojnë, por kanë paguar, se mos gjatë kohës kanabizimit të vendit, ta kanë qenë të përfshirë direkt në atë histori. Dhe prandaj ata vazhdimisht kanë informacion dhe bëjnë të mundur që operacionet e policisë të dështojnë edhe kur informacioni është i saktë. Pra, edhe kur është dhënë informacioni i saktë që këta persona ndodhen filan bazë, policia ka shkuar dhe rezulton që ata u kanë ikur dorë për dorë. Pra, kjo do thotë që ata kanë një rrjet shumë të sakt dhe shumë të fuqishëm informacioni brenda radhëve të policisë. Po them në operacionin para këtij. Po. Ka ndodhur vetëm para pak javësh dhe në atë operacion është dhënë me saktësi baza kur ta ndodheshin dhe gjatë atij aksioni është kapur një person tjetër, nësa kujtoj është një biznesmen i cili është ndaluar edhe herë tjera për precedent për plagosje për ngjarje problematike në Lushnjë, Julian Sula, nuk e di nëse gjendet në burg apo shliruar, por gjatë operacionit për të arrestuar Lajert Haxhiun edhe Orges Bilbilin, atë radh nuk është bërë mundu kapje atyre për shkapur personi tjetër. Pra, edhe në rastin konkret ka ndodhur pikërisht kjo gjë. Tani, koha të paktën nga informacioni që ka mund, deri në orën 21:30 të mbrëmjes djeshme, ata kanë qenë në zonë. Kur kanë ikur, sa orë para operacionit të Rëneas, apo kanë ikur aty dorë për dorë për shkak të errësirës, kjo është një gjë që ngjelet verifikohet. Nuk mund ta themi, kuptoj. Dhe Arta, nuk e di sa të rëndësishme e ke këtë argument, po të shkojmë pak tek Driçim Caka, sepse është pikërisht në atë banesë në fshatin Remas ku ka ndodhur ngjarja gjithë ditën e sotme, shohim se çfarë ndodh atje, është pra kolegu Driçim Caka, ne kemi patur ata në fakt një njoftim të policisë, aty jemi referuar burimeve tuaja pa diskutim reportëve, por gjithashtu kemi patur zërin e familjarëve. Ndoshta vlen pra për të përmendur dhe në këtë lidhje për të mësuar se në Shrethana 78 vjeçari është plagosur, sepse u tha fillimisht që ai ka qenë me një armë pushkë dhe ka kundërshtuar policinë. Ka qenë me një çifte. Me një çifte armë gjau. Se u tha dhe shotgun, po kjo është në morinë e informacioneve paraprake, më pas dalim tek ajo që ju thoni që është armë gjau. Më pas u tha që ka qenë i shtirë në krevat. Unë do doja që të shkoja në Divjak me kolegun Driçim Caka, është në banesën ku në fakt ka ndodhur dhe ngjarja, po Driçim. Përshëndetje Aida, përshëndetje tani, unë ndodhem në banesën e Haxhilikës në zonën e Divjakës. Pikrisht në këtë dhomë ka ndodhur ngjarja mbrëmje djeshme ku është plagosur 78 vjeçari Haxhilika. Në fakt janë ende të freskëta gjurmët e asaj se çfarë ka ndodhur, ku dallohen shenjat e gjakut në krevatin që Haxhilika po flinte. Unë kam komunikuar edhe me familjarët e Haxhilikës, të cilët pas pak momentesh do na japin edhe ata mendimin e tyre se jo çfarë ka ndodhur. Por nga një vëzhgim i thjesht brenda kësaj dhome se çfarë ka ndodhur, dallohen shenjat e gjakut të moshuarit i cili ka mbetur i plagosur, si dhe shenja e plumbit e cila dyshohet se ka ardhur nga pjesa jashtme. Ka dy shenja plumbi, një shenjë plumbi pikërisht tek xhami që ne po shohim në pamje dhe një në pjesën e murit nga
jashtë, të cilën do ta transmetojmë pak më në vonë. Pikërisht në tek mori shenja e njërit prej plumave që ka përfunduar në mur. Zyrtarisht policia tha se ka qelluar në ajër, por të paktën shenjat në vendin ngjarjes tregojnë se kemi dyshohet se mund të ketë qelluar në mënyrë të drejtpërdrejtë. Pak momente më parë familjarët më thanë se Haxhelika ka dalë në dritare për të parë se çfarë ka ndodhur, për shkak se Renea po kryente një kontroll jo vetëm në këtë banesë, por edhe në banesat e tjera dhe në momentin që ai ka hapur grillin, dikush ka qelluar nga pjesa jashtme duke e plagosur atë në pjesën e kokës. Po, brenda në dollap Haxhelika kishte një pushkë gjahu, sipas familjarëve nuk është lëvizur dhe po, dhe ata më pas e kanë gjetur në pjesën e midis dy krevatëve pushkën e gjallë që sipas tyre nuk e kanë nxjerr 78 vjeçari, por vetë Renea e ka marrë dhe ka hedhur në tokë. Gjithsesi unë doja të komunikonim edhe me familjarët e Haxhelikës, të cilët na tregojnë atë se çfarë ka ndodhur. Përshëndetje, si quheni? Astrid Liga. Çfarë ka ndodhur mbrëmjen e djeshme? Mbrëmjen e djeshme në orën 4:45 na ka ardhur Renea. Na ka rrasur si lagje komplet. Edhe ne jemi ngritur ndërtarët, ata s'na lejojnë, pse unë kam shpinë këtu. Hyë brana, thashe, mjullë dhe derë, mjullë ndërtarën. Edhe shikojmë gjithë policinë këtu brana, të shpi Haxhiut. Kur në nërën 8 ma si maroj, që katra hure, kur themi neve, marën veshë Haxhiut në e kam plekosën. Edhe kanë qënë Tiranë, se s'na linë që të plivisim, sa me i shpi. Nuk e dinit s'kishtim. Nuk e dinim se ishe plekosën. Më vonë, ma si hiku që su gjene, hiku edhe neja, Haxhiu në kështë në qurë në ambulansë, vetë Renea, spital, kërë erëm këtu që në haqë e shplakos Haxhiu, keqë. Po policia thotë që i mëshuari kanë dalë me një armë gjallë në dritare, është e vërtet këtë fakt? Haxhiu armë gjallë e ka pa fishek, s'ka fishek farë një, edhe nuk ka, nuk bëma, ki që dalë Haxhiu dy me qifte, nuk e shuneri, ose nuk e shë kriminel. Me leje armë? Me leje, nuk e shë nëj kriminel që të dalë e të gjuj policisë. Haxhiu është njëri plak 78 vjeç, hall vet, një gjum. Drejtim. Si gjithë një. Po, i dan urinë se ka. Një pyetje, a ka patur persona në këtë banesë të cilët kërkohen nga policia në dijenin e zotrisë dhe ta saksojmë çfarë pra mi apo njerëz të tjerë, miq të familjes? Po. Besoj që janë. Në fakt, policia në informacion e saj ka thënë se në zonë ka qenë se kërkonte Orges Bilbilin dhe Zamir Latifin. Dy persona të shpallur në kërkim dhe të akuzuar për vrasje. A ishin ata persona në banesë apo në zonë? Nuk janë në banesë as në zonë. Pse nuk i gjetë Renea? Po të ishin këtu. Nuk ka lidhje familjare. A jini ju Zamir Latifin? Ne nuk i njohim fare. A jini lidhje familjare? As familjar, as e emën nuk i kemi njohur. Unë përbetë ti me nuk i njohë asë. Televizor vetëm i kemi ndihur. Unë asë se kam njerë faktikisht asë. Ta dy emra janë ndihur vetëm në televizor, nga ana jonë. Nuk i keni parë dhe njërë në zonë? Asi kemi parë dhe asi njohëm, dhe asi dim se kush janë ta. Nuk e dim se kush janë. Që gjithë, kjo që bërë policia nuk e dim se bërë i qaj informacioni ka marrë gabim, se nësë kemi e si lidhme ta. Përveç banesës Haxhelikës janë kontrolluar gjitha shtëpitë e tjera. Po, 10 familje, 12 familje këtu këtu e lagje, u kontrollon gjithë. Në momentin që hyrë Renea, a ju paralajmëroi për të hapur dyert dhe për të mos lëvizur? Dritën që jemi policia me Renea edhe shtyn me armë direkt. Ju i dëgjuat shtonat? Po. Ai dëgjon, dëgjon. Po. Nuk e di ai tani se keni ndonjë pyetje nga studio? Jo, besoj është qartë Artan, keni ndonjë pyetje apo e kemi të qartë panoramën? Edhe Artani thotë që besoj është e qartë, drejtësi mund ta kërkosh linjën sepse ju jeni atje, kështu që nëse ke diçka tjetër për shtuar, jemi mirëpritur, ndërkohë ne vijojmë bisedën. Artan, nuk ka patur persona thon familjarët pikërisht në banesë apo në zonë dhe nuk i njohim. Sepse kjo është një gjë që tani ka një hetim sepse ka një vend ngjarje sot. Po. Edhe për shkak edhe të asaj që ka ndodhur, së pari urojmë që 78 vjeçarit Haxhelika pra të t'ia hedhë dhe mos ketë pasoja për jetën. Është jashtë rrezikut pak. Sigurisht prokuroria do ta hetojë ngjarën dhe shërbimi i çështjeve brendshme ankesave të policisë shtetit sigurisht që do ta hetojë ngjarën, sepse ka ndodhur gjatë një aksioni policor. Nga informacioni që ka dhënë policia deri tani rezulton që momentin që bën rrethimi i zonës, pra i ku ndodhi dhe banesa
ku kishte informacion se që ndodheshin sepse dëgjova pa kolegun pak më parë, domethënë kishte një lapsus, nuk bëhet fjalë për Zamir Latifi, sepse Zamir Latifi është vrarë, është viktima e 11 tetorit, po bëhet fjalë për Lart Haxhiun dhe për Orges Bilbilin. Pa. Dhe në moment që policia ose më saktë forca speciale kanë ndërhyrë në banesë, kanë bërë thirrje që janë forca speciale dhe personat që janë brenda duhet të dorëzohen dhe të mos rezistojnë. Po. Kemi parasysh që kjo është një procedurë që ndodh, po kujtoj vetëm para 2 javësh ose 3 javësh në Shtetet Bashkuara të Amerikës, policia vrau një aktore, sepse nuk i përgjigj thirrjes policisë pra për të ngritur duart lart. Tani në rastin konkret, është provoria që do të zbardhë se çfarë ka ndodhur. Nëse policia ka tejkaluar çfarë parashikohet me ligj në veprimin e saj, atëherë përgjegjësia do të bjerë mbi personat që kanë qenë në operacion. Por ka një dyshim se u tha në njoftim që ka dalë lëndëtare tani, unë nuk do të merrem fare me dyshimet, unë do të merrem tani me faktet që janë të pakundërshtueshme. Ne shikojmë që ka gjurm predhash në xham, ka gjurm predhash në mur. Predha në xham dhe predha në mur, dhe predha në mur. Dhe është dhe tej shpuse predha në mur, do thotë që personi në fjalë nuk ka qenë i shtrirë, ka qenë në këmbë. Në rregull? E kuptova. Sepse këndi i predhave është shumë i lartë nga këndi ku ndodhet krevati. Personi mund të jetë goditur në këmbë dhe shtrirë në krevat. Kjo është tjetër gjë. Si është goditur? A e ka goditur forca speciale apo jo? Kjo është një gjë që do verifikojë hetimi i prokurorisë. Do të them diçka tjetër. A ka patur armë në dorë apo jo? Siç thon policia dhe siç thon familjarët, edhe kjo është një gjë që do verifikohet nga hetimi i prokurorisë. Personi dhe familjarët e Haxhilikës thonë që arma nuk është përdorur, është armë leje. Po, dhe kjo është një gjë krejt normale. A është përdorur apo jo, këtë do ta nxjerrë ekspertiza. Expertet. Ka gjurmë, s'ka gjurmë, gisha freskët atje, do të shikojnë lëvizjet që janë bërë, por thash këndi i plumbave në xham dhe në mur është shumë i lartë se këndi i krevate. Ka dhe diçka tjetër që vjen nga informacion, nga detajet deri tani shpjegoi policia, është fakti që gjatë veprimit të forcave speciale, ata kanë konstatuar persona nga brenda banesës që kanë mbyllur grilla. Pra kanë dhe sipas pjesëtarëve të policisë që kanë marrë pjesë në operacion, kjo i ka penguar ata për të kryer detyrën dhe për të parë qartësisht se çfarë lëvizjesh kanë banesë. Për këtë shkak janë shoqëruar në polici dy djemë të Haxhilikës, Martin dhe Arbendika, të cilët janë në komisariatin e Lushnjës, pra të dy djemët e tij janë shoqëruar me dyshimin se kanë penguar operacionin e policisë për të kapur dy persona në kërkim. A kanë qenë dy persona në këtë banesë apo jo? Edhe kjo është një gjë që i mbetet hetimit, por informacioni paraprak ka qenë që kjo banesë ishte bazë e Lart ku dyshohet se kanë qëndruar Lart Haxhiu edhe Orges Bilbili. Thashë një herë, nëse policia ka tejkaluar kushtet edhe dhe procedurën në këtë rast, ka penalizim ligjor dhe kjo është një gjë që do ta tregoj hetimi i prokurorisë. Në këtë moment është shumë e rëndësishme jeta e Haxhilikës, pra që ai të mos ketë pasoja dhe zbardhja e vërtetës e asaj që ka ndodhur. Ndërkohë, thash për të 14-ën herë, për gjatë një viti, këta dy persona, Lart Haxhiu dhe Orges Bilbili, e kanë shpëtuar tentativave të policisë për të arrestuar. Është tentuar edhe në zona të tjera të Lushnjës, ka pasur informacion që për disa muaj këta kanë lëvizur edhe në juglindjet e Shqipërisë. Ka informacion që ata janë përgjegjës edhe të disa vrasjeve të tjera që kanë ndodhur në zonën e Fierit dhe të madje edhe një rast në zonën e Vlorës, por kjo është gjë që do të ngjelet hetimit, që këta persona janë pjesëtarë të një grupi shumë të rrezikshëm aktiv në zonën e Lushnjës, i cili ka vënë nën kontroll të qytetit, qysh nga masakra e 11 tetorit vitit kaluar. Dua të kujtoj që në 25 shtator të vitit 2016, këta dy persona kanë plagosur nipin e Aldo Bares, Giulio Shkurtin, që është djali i Ramadan Shkurtit, vllai Aldo Bares i vrarë vitin 97, dhe Saimo Saimo Xhelilin, pra kanë plagosur 25 shtator. Janë arrestuar, janë liruar për mungesë provash,
Dhe pastaj jam bërë sërish aktiv kur ka ndodhur ngjarja e 11 tetorit të vitit 2017. Pra, nga 2016-a kanë bërë atentat, kanë ndalë, do janë ndaluar, janë liruar për mungesë provash. Kanë ndalë sërish, kanë bërë masakrën e asaj që njihet si masakra sepse masakra e Lushës e 11 tetorit 2017-s. Në ndryshim nga qytetet e tjera që ne kemi ndjekur kohët e fundit, pra nga Shkodra, nga Vlora, nga Elbasani, në rastin konkret autorët janë të identifikuar të vepra penale. Pra nuk kemi mungesë autorësh, ne dim kush janë autorët. Por nuk është bërë e mundur që ata të arrestohen dhe vazhdimisht ata kanë qenë një hap përpara lëvizjeve të policisë. Kjo është problematika që ka shoqëruar atë qytet. Sigurisht, po lidhje me policinë, sigurisht, apo dhe më lart, se tani ne flasim dhe për krim lidhur me policinë. Sigurisht që ata kanë informacion nga brenda radhave të policisë. Ka patur në raste që unë kam gjurmuar, në dy raste të tjera, policia lokale nuk ka patur fare informacion, informacioni i është dhënë drejtuesve të policisë qarkut fier që mbulon dhe Lushnjën, dhe sërish operacioni ka dështuar. Janë rrethuar një disa banesa dhe ngjitur me ato ka qenë banesa ku ndodheshin persona të fjalë të kërkuar. Çuditërisht në brenda rrethimit të policisë nuk ka qenë kjo banesë. Ndërkohë, ndërsa policia ka bastisur banesat e tjera, personat që ishin në kërkim kanë patur mundësi të lëvizin nga banesë. A është bërë kjo për shkak të një lapsusi, a ka qenë i qëllimshëm? Kjo ende nuk është zbardhur, por është fakt që këta dy persona dhe një grup tjetër persona që i mbështesin këta janë ende të pa arrestuar dhe janë ende të lirë dhe janë ende rrezik potencial në Lushnje. Pra nuk flasim vetëm për një grup, flasim edhe për sigur, persona. Kush janë personat tjerë që i mbështesin, pra, që thoni ju? Deri në këto momente, persona të identifikuar me emër dhe mbiemër për një seri ngjarjesh në zonën e Lushnjës janë Lajert Haxhiu edhe Orges Bilbili. Është ndaluar dhe mesadiu është ndaluar për mbështetje të tyre për shkak të lidhjeve. Ylian Sula, kjo është një gjë që çështja është në hetim dhe vendos gjykata dhe për sa kohë nuk ka vendim gjykate Ylian Sula prezumohet i pafajshëm. Ndërkohë ka një grup personash të tjerë, mes tyre dhe biznesmen që kanë lidhje familjare, farefisnore, shoqërore, të cilët i kanë mbështetur këta persona, pra to që unë përmenda më lart, për të marrë nën kontroll thashë një herë zonën e Lushnjës. Dhe nga krau tjetër, vetëm në muajt dhjetor, janar dhe shkurt, nga qyteti Lushnjës janë larguar 13 familje për shkak të kërcënimeve dhe sulmeve që janë bërë nga ky grup kriminal. Ja, pra, janë larguar familje apo dhe biznese, se tani duhet ta ndajmë dhe ta kuptojmë. Kur kanë ikur familjarët kanë çfarë atakon, çfarë ekspozon me këto grup? Kanë ulur dhe qepenat e bizneseve të tyre. Janë familjarë të cilët janë të afër, të lutem, janë të afërm të personave të cilët kanë qenë objekti i atentateve nga ky grup. Pra, kanë qenë objekti i atentateve nga ky grup. Janë goditur familje ose janë goditur familje të personave të cilët kanë qenë pjesëtar të asaj që njihet si banda e Lushës dhe ndodhen në burg. Familjarët e tyre jashtë burgut, pra bashkëshortja, nëna, vllai janë banesat e tyre janë goditur me armë zjarri, janë vendosur lëndë eksplozive në bizneset e tyre në mënyrë që ata të largohen. Dhe këta të 13 ato familje që unë përmenda ndodhen jashtë Shqipërisë sot dhe me sa dijon ato kanë aplikuar për statusin e azilantit në vendet e Bashkimit Evropian. Pra janë problematika ka qenë e madhe. Rasti i fundit, pra dhe ne prandaj po i mshojm sot dhe prandaj është bërë kaq mediatik, është rast sepse gjatë operacionit ka ndodhur plagosja e Haxhi Likës. Dhe plagosja e Haxhi Likës ka bërë që të dekonspirohet edhe aksioni i forcave speciale, pra të merret vesh nga media, sepse ka patur operacione tentativa të tjera që nuk janë marrë vesh nga media. Po, se nuk është publikuar aksionin në fjalë. Edhe duke u dëgjuar ju, po edhe në rastin konkret, deri tani policia e shtetit nuk ka thënë që ka qenë aty për të kapur këta dy persona. E kuptoj. Në zyrtarisht nuk e ka thënë këtë gjë. Por nga burimet që ne kemi në është thënë që objektiv i këtij aksioni janë këta dy shteta, së cilët prej një viti vazhdojnë të jenë të lirë dhe të bëjnë rrezik permanent në zonën e Lushnjës. Është vërtet nuk gjej fjalë si ta shpjegoj që persona me rrezikshmëri kaq të lartë që kanë bërë një vrasje, një masakër në mes të qytetit Lushnjës, vetëm 60-70 metra nga komisariati i policisë Lushnjës, të vazhdojnë të qëndrojnë në këtë zonë.
Pra, kur qëndron një person i kërkuar në zonë, kur ka informacion për lëvizjet e policisë, kur ka bashkëpunëtor dhe bashkëpunim nga brenda radhës së policisë dhe kur ka mbështetje të fortë nga grupi vet në zonën e ku ajo operon, pra siç jemi në këtë radhë.